asnjëra as tjetra nuk janë të ndara, mendoj unë, sepse fillimisht unë nuk besoj që zoti Rama ka dashur të shkarkojë Erion Veliajin. Dhe kjo u tregua edhe në kërkesën që ka bërë opozita në maj, një kërkesë që u refuzua, por dhe në atë që ndodhi pas majit. Pra ka qenë një heshtje nga Partia Socialiste, ka pritur ngati të gjitha vendimet që do vinin nga drejtësia, nga gjykatat, dhe u ezaruan pjesa më e madhe e tyre në gjitha shkallët e gjyqësorit. Kështu që nuk besoj që zoti Rama ka dashur të shkarkojë zotin Veliaj që në krye të herës. Por duke parë gjitha këto qëndrime dhe për së vërtetës unë dua ta them, Tirana pa Erion Veliajin ka një ritëm ndryshe në punët e përditshme. Pra nuk ka atë pastërtinë që ka patur, nuk ka atë vrullin e veprave infrastrukturore, pra qartazi mungon diçka. Mund të jetë demotivim nga ana e drejtuesve që janë aktualisht në bashki, mund të jetë demotivim i punonjësve, pra mund të ketë një sër faktorësh, por Tirana nuk është e njëjta, për keq gjithmonë. Dhe unë hyta ata individ që kam thënë edhe më herët që Erion Veliaj është një nga kryetarët e bashkive më të mirë që ka patur Tirana pas zotit Rama, sepse janë ndryshime shumë rrënjësore, shumë të mëdha, gati krahasohen me ndryshimet e zotit Rama, edhe pse ato ishin të një karakteri tjetër, por ishin ndryshime më të thella. Por dhe këto janë ndryshime jashtëzakonisht shumë të rëndësishme që ka patur kryeqyteti. Kështu që nëse bëjmë një kontrast para zotit Veliaj dhe pas zotit Veliaj, Tirana ndryshoi shumë. Zoti Basha të gjithë e dim në krye të bashkisë nuk është se la ndonjë shenjë të madhe. Dhe zoti Rama duke parë gjithë curinë, gjithë ngërç që ka kaluar kryeqyteti, unë besoj që dhe duhet ta themi dhe një element rëndësishëm, unë besoj që dhe palët nuk kanë hyrë në negociat. Gjë që unë e mendoj të gabuar, ose mund të ketë patur negociat, por ka dështuar. Pra që të ishte një qasje më e butë ndaj njëri tjetrit dhe zoti Veliaj të jepte dorëheqjen dhe të vijonte betejën e tij ligjore. Pra qartazi diçka nuk ka funksionuar dhe në raportin mes Ramës dhe Veliaj, sepse kjo çështje mund të mbyllej pa u bërë një kazus kaq i madh. Dhe mbi të gjitha pa lënë edhe këtë njollën që institucionet shkelin kushtetuesën, se gjykata kushtetuese këtë tha. Unë hyte njerëzit që e vlerësoj gjykatën kushtetuese. Për hitë së vërtetës, nuk është ishulli i vetëm, duhet të jemi korrekt edhe me opinionin publik, nuk është ishulli i vetëm në gjithë këtë oqeanin politik shqiptar, po quaj oqean edhe pse mund t'i ngjasojmë shumë me një liqen, por nuk është e vetmja, sepse kemi dhe SPAK-un, kemi dhe GKK-n, pra nuk është e vetmja që është e pavarur dhe jashtë influencës. Se unë qartazi mendoj që është jashtë influencës të zotit Rama, të majorancës. Sepse po të ishte në influencën e majorancës, nuk do jepte këtë vendim që dha së fundmi, një vendim i cili nuk i pëlqeu zotit Rama. E tha dhe vet, reagoi një reagim dhe cinik dhe ironik dhe pak me nervozitet nga ana e zotit Rama në lidhje me vendimin që dha gjykata kushtetuese. Pra, është një gjë shumë e mirë që një institucion respekton kushtetutën dhe thot qartazi që shkarkimi nuk ishte në mënyrën e duhur, në mënyrën e drejtë. Është një precedent pozitiv, sepse nga ky moment që merret ky vendim nga gjykata kushtetuese dhe më pas nuk mund të dalë dot asnjë qeveri, kujdo ose kushdo që do jetë në pushtet, që të shkarkojë një kryetar bashkie me dëshirë dhe me vendime pa u bazuar në ligj. Dhe kjo është mendoj një gjë shumë pozitive për të ardhmen. Dhe gjykata kushtetuese është u tregua një lloj dige, nuk do ta quaja mur, se palët nuk është se patën përplasje kokë më kokë, por tregua, bëri atë që duhet bënte, pa kushtetutën, pa ato që i kishin ardhur, morin pyetje zotin Veliaj. Dua ta them këtë, Luli më lejo që ishte një proces gjyqësor, një seancë që për hitë së vërtetës hera e parë që shkoi në një mënyrë shumë korrekte, shumë qytetare, nuk pati akuza, nuk pati fyerje, gati duke sigurisht në një gjykatë jashtë Shqipërisë, sepse secili nga palët dhe argumentet e vet nuk pati fyerje, gjithçka ishte me etik. Zoti Veliaj tha dhe me të drejtë, dhe unë jap shumë të drejtë në këtë pjesë, 9 muaj për 9 minuta. Pra, ka patur një sjellje të egzageruar ndaj tij, më e pakta, se ishte një sjellje izoluese, sigurt ishte një kriminal. Kanë dalë shumë fjalë në media që brenda burgut zoti Veliaj nuk është mirë, disa e quanin edhe që ka ikur nga mendja. Ndërkohë pam një Erion Veliaj që foli shumë korrekt, shumë mirë, një paraqitje dinjitoze,
një paraqitje siç e ka hije qytetarit numër 1 të qytetit më të madh të kryeqytetit. Pra u rrëzuan shumë, thashë themet, në optikën time, u rrëzuan shumë mite që ishin ngritur gjatë kësaj periudhe kohe, dhe dua ta vlerësoj gjykatën kushtetuese për të gjithë, jo për vendimin, sa ishte një vendim që u takon atyre, unë e vlerësoj, por edhe sikur të ishte ndryshe prapë do thosha fjalë të mira për gjykatën kushtetuese, por vlerësoj mënyrën se si u bë procesi gjyqësor. Një proces gjyqësor që asnjë nga palët nuk mbeti i pakënaqur, flas gjithmonë me formën se si u zhvillua. Shqipëria për këtë ka nevojë. Nuk ka nevojë për mënyra të tjera reprezalje, përgjime, se shikojmë dhe shumë thashë theme në media dhe deri diku të krijohet një lloj klime frike, sikur ka instanca të drejtësisë të cilat bëjnë reprezalje, nuk pyesin, nuk duan t'ia dinë. Jo, ata nuk duhet t'ia dinë kur është shkelje e ligjit, por duhet t'ia dinë vetëm për gërmën dhe frymën e ligjit, asnjë gjë më shumë. Unë hyta ata njerëz që e mbështes drejtësinë e re. Kam rezerva, sepse të gjithë ne jemi gazetarë dhe kemi informacione ndoshta që njerëzit e thjesht nuk e dinë, te kalimi kompetencash, qartazi, abuzime dhe në marrje në pyetje të njerëzve pa regjistrim, disa raste pa avokat, pra ka shumë probleme drejtësia e re. Gjithsesi unë hyj te njerëzit që e mbështes dhe e quaj një gjë shumë të mirë që ka ndodhur në Shqipëri, edhe pse kërkoj më shumë standarde për drejtat e njerëzit. Dhe kjo është gjëja më normale në një vend që të ketë kritika pozitive ndaj një institucioni. Por për të kaluar te pjesa e zotit Veliaj, politikisht flasim gjithmonë, ishte një fitore shumë e rëndësishme. Do quaja fitoren më të madhe që ka marrë që nga momenti që pati probleme me drejtsinë, arrestimin në shkurt të këtij viti. Është një fitore morale fillimisht, sepse juridikisht ndoshta nuk jep ndonjë impakt të madh për momentin, por moralisht i jep një të drejtë shumë të madhe, pra tregon që ajo që ka ngritur dhe më herët si shqetësim, ishte ngritur një padrejtësi. Pra ka një padrejtësi në gjithë procesin që po mbahet ndaj tij. Tani kjo padrejtësi mund ta vërtetojmë ne është nga 1 në 10 sa është, këtë nuk e them dot. Por vendimi i gjykatës kushtetuese tregoi që të paktën ajo pjesë që ka të bëjë me shkarkimin ishte e padrejtë. Dhe ishte një padrejtësi e madhe, por që në fakt nuk ju bën nga të tjerë, por ju bën nga partia e tij. Pra, u bën nga zoti Rama, i cili, siç e thash deri diku, dhe i detyruar nga rrethanat, ndërmori këtë qasje dhe që u rrëzua dhe presidenti i Republikës, kuptohemi. Po nga një anë, edhe pse bashkoi votat dhe ndoshta nuk ka faj në këtë situatë, u rrëzua dhe opozita. Sepse dhe votat e saj në Këshillin Bashkiak u bashkuan me majorancën. Pra, ka një goditje ndaj gjithë faktorit politik nga gjykata kushtetuese. Zoti Veliaj ka një betejë të gjatë me drejtsinë, për hir të së vërtetës, sepse janë akuza penale, akuza të rënda që janë në drejtim të tij. Nuk e di se çfarë ndodh më pas, se çfarë do të vijë, por qartazi do jetë një përballje e fortë mes palëve, do jetë një motivim më ndryshe, mendoj unë, i zotit Veliaj dhe i avokatëve të tij. Unë hyj te njerëzit që mendoj politika është arti i kompromisit, nuk e mendoj që politika është arti i hakmarrjes, arti i pengmarrjes, arti i përplasjes. Kështu që unë mendoj që ndoshta palët do shkojnë drejt një kompromisi, ku flas palët kupola e Partisë Socialiste me zotin Veliaj, për ta hapur kryeqytetin, për t'i dhënë dritën një shile zëvendësimit të tij, sepse në fund të ditës dhe Tirana ka të drejtë të qeveriset, ka disa zhvillime të rëndësishme në vitin 2026 që duhet një kryetar bashkie. Tashmë është momenti, mendoj unë, që dhe zoti Veliaj del kryelart në kjo betejë, nga beteja flas me shkarkimin, se beteja që ka të bëjë me atë që do të jetë etapa përfundimtare e procesit, është një betejë që do të vijojë me akuza penale. Por kjo mund të japë efekte edhe atje. Është ky një variant që unë mendoj do jetë më i mundshëm me aq sa e njoh unë politikën, me aq sa përpiqem të lexoj mes rreshtave. Por ka edhe një variant të dytë që procesi gjyqësor vijon dhe zoti Veliaj shkon në zyrë dhe ndjek punët e bashkisë, por shkon paraqitet dhe ndjek seancat gjyqësore. Ne duhet jemi realist, unë asnjë moment nuk besoj që zoti Veliaj është njeri me rrezikshmëri të lartë. Aq më tepër që SPAK është një strukturë shumë e fortë dhe nuk është një strukturë që mundet dikush t'i bëjë edhe presion ose ta impresionojë ose dhe ta intimidojë. Është një strukturë jashtëzakonisht e fortë, ka BKH-n, pra ka shumë mekanizma në anën e saj që mund të ndaloj
çfarë do lloj intimidimi që në gjenezë, çfarë do lloj presioni që mund t'i bëhet. Kështu që tani është shumë e rëndësishme për të parë qasja që do ketë zoti Veliaj dhe qasja që do ketë drejtësia, do ta liroj apo jo. Por fitoria është shumë e madhe politikisht, absolutisht, moralisht, sepse si e thash ngritur një tymnaj ndaj zotit Veliaj, sigurisht djalli vet, sigurisht një përfaqësues i Koza Nostrës duke, sigur në burg jepeshin porosi, bë atë, bë këtë, por ndërkohë kur ti shikoj realitetin, ishin gjëra shumë të vogla. Madje mund të them gjëra që nuk e di sa ndikonin te procesi, sepse ishin gjëra nga prokuroria ishin ndërmarr, nuk kishin të bënin me një situatë para. Por kemi të bëjmë me situatë mbrapa kur akuzat janë ngritur, çdo gjë është atje dhe nuk mundet të tjetërsohen me presione, aq më tepër që është një strukturë si Spaku që nuk besoj që i ha presionet. Madje e kam ndjekur me vëmendje atë pjesën, kam qenë në një televizion tjetër, edhe lexova një përgjim që doli, ishte shumë interesante, dua ta them këtë. Një intervistë që unë zhvillova me Geri Kokalarin, aktivistin shqiptar amerikan. Dhe zoti Veliaj kishte parë intervistën dhe thoshte sipas asaj që ka dalë në media, se nuk e kam lexuar dot dosjen. Sa ishin tjetër shqetësim dhe problem që del dosja në media pa ju dhënë të zotit të punës. Por e kalojmë këtë. Dhe ishte një element ku Veliaj thoshte në telefon sipas dosjes që shumë e bukur kjo intervista të shpërndahet. E Geri Kokalari. Tani unë si individ që kam bërë intervistën, dua t'i them disa gjëra. E para ka qenë një intervistë që s'kishte lidhje fare me zotin Veliaj. Por ishte një intervistë që ne kishim rakorduar me zotin Kokalari diku te 3 javë para arrestimit. Por për shkak të angazhimeve të tij nuk e bënim dot, nuk e zhvilluam dot se zoti Kokalari nuk e flet shqipen, pra flet anglisht. Duhet të ishte një intervistë e regjistruar për ata që e dinë, pasi bëhet regjistrimi duhet bërë përkthimi, pastaj bëhet në postproduksion ka një punë ja 4-5 orë, pra është një punë që më e pakta shkon, më e pakta me një angazhim maksimal 24 orë. Po unë për shkak të angazhimeve e shtyva me 48 orë. Dhe nuk kishte të bënte intervista me zotin Veliaj. Pa kishte të bënte me lobimin se sa ishte marrë Krista Civita nga Partia Demokratike dhe unë desha të pyesja megjithëse ai njihte mirë situatën në Shtetet Bashkuara. Dhe mes së tjerësh foli diçka dhe për arrestimin e zotit Veliaj. Dhe kjo tani nuk mund merret dhe të futet në dosje, sepse nuk korrespondon fare fakti, nuk kishte asnjë lloj prapavie. Dhe unë këtu mu duk që kur pash këtë, mu duk pak që ka diçka nuk shkon. Se nuk mund të merret çdo bisedë që një njeri i cili po përballet me drejtsinë, shfryrje, mlef që mund të ketë, të merret dhe të futet menjëherë në dosje. Dhe unë këtu kam parë një lloj egzagjerimi ndaj zotit Veliaj, që për së vërtetës ka qenë ndaj zotit Meta. Pra këta nuk janë njerëz të rrezikshëm që të izoloheshin në një mënyrë të tillë. Edhe duhet gjetur një lloj zgjidhje për këtë, sepse një njeri që vret, që është i rrezikshëm, patjetër 41 bis është normale dhe ka parashikuar ligji. Po një zyrtar, një njeri i zgjedhur nuk mund të përballet me një situatë të tillë. Pavarësisht se ne nuk i dim gjitha faktet dhe ndoshta s'pak ka të drejtë GKK-ja ka pasur drejt në këto gjëra. Unë e gjykoj me sa kam ndjekur dhe sa kam lexuar. Para se kaloj të politike, edhe kjo tregon që SPAK është i pavarur. Drejtësia e re, një pjesë e madhe e saj, se nuk mund të them dot të gjithë, drejtësia është e pavarur. Sepse kemi gjykatën kushtetuese, kemi GKK-n, disa momente kemi patur edhe gjykatën e lartë. Pra kemi tani u bën një sër komponentësh, një sër faktorësh të drejtësisë së re, të cilët të japin besimin që janë të pakapur, se edhe në rastin konkret nuk besoj që zoti Veliaj ka dashur që t'i ndodhte, zoti Rama ka dashur që t'i ndodhte kjo që ndodhi me zonjën Ballukut, pra që janë akuza penale në drejtim të saj. Por thënë këtë, politikisht nuk mund të neglizhohet, nuk mund të shmanget që është një akuzë e fortë. Ka diçka që nuk shkon në qasjen që ndoshta kanë patur politikan me drejtsinë. E para punës unë dua ta them dhe dua të jem korrekt, zonja Balluku nuk është fajtore, derisa kemi një vendim përfundimtar të gjykatave dhe nuk them dot që ka bërë ato që flitet. Dhe është një nga ministret më të forta që ka patur zoti Rama në 4 mandatet e tij, mos them që është më e forta, me një portofol të jashtëzakonshëm dhe financiar, por edhe për sa i përket punëve publike. Por njerëzit duhet ta dinë, në ministri
edhe që më tepër një ministri si kjo që ka patur pjesën më të madhe të buxhetit, firmosen, bëjnë kontrata, bëjnë punë publike, sepse kjo është puna, kështu funksionon shteti. Unë nuk di të them ka patur shkelje ose jo me tunelin e Llogaras, por mund të them gjë që nuk shkon deri në këto momente që ne flasim me akuzën që është ngritur në zonën Zballuku. Nuk ka qenë asnjë moment fondi limit për tunelin e Llogaras 140 milion euro. Fondi limit ka qenë 190 milion euro. Ai sa u dha. Fond tavani. Ndërsa kompani që e fitoi, nuk e fitoi, doli e para te procedura e parë, sepse edhe këtu ka një qasje jo korrekte ndaj fakteve. Unë kam lexuar edhe kontratën dhe mund ta jepte edhe me 100 milion, po puna është teknikisht a bëj apo jo. Dhe vlerësimi që është bërë kompanisë ka qenë vlerësim automatik. Pra përmbushen një pjesë e kushteve dhe ajo është nditur e para në procedurën e parë, por nuk ka patur kontratë. Dhe për sa kohë nuk ka patur kontratë, nuk mund thuash ka patur pabarazinë në një tender, për sa kohë nuk ka kontratë. Dhe tek tenderi i dytë që është bërë, tek tenderi i dytë që ka bërë Ministria e Transportit dhe Infrastrukturës, e ka fituar një kompani, bashkim kompanish turke, dhe ka marrë në kontraktor përsëri të njëjtën kompani. Por ka një gjë, te kontrata nuk lejohet që një kompani të marrë më shumë se 50% të punëve kontraktuese. Por lejohet deri në 50%. Pra nuk ka asnjë lloj shkelje ligjore në këtë pjesë. Të gjithë open procurement, ata që janë të interesuar mund ta lexojnë kontratën. Dhe nuk mundet, është e pamundur që se kjo do ishte shkelje pastaj. Ktu mund të jetë shkelje, sepse që kompania turke t'i jepte kompanisë Gjoka t'i jepte 140 milion euro. Kjo është e pamundur, e di pse, sepse është mbi 50% që lejon kontrata. Dhe mbi 50% i bie 190 milion, i bie gati 90-95 milion, nuk i bie 140 milion. Dhe unë nuk besoj që ka padur një lloj amatorizmi për një vepër të tillë sa ti ke kaluar gati 80% të vlerës, 70% të vlerës, ndërkohë që kontrata nuk ja lejon këtë gjë. Por do ta them edhe këtë, të jem korrekt me çdo gjë. Kjo është pjesa që unë kam lexuar në letra, se çfarë ka ndodhur në terren, nuk di ta them. Nuk vë dorë në zjarr për asnjë. Për të gjithë ata zyrtarë që bëjnë korrupsion për mua, duhet përballen me ligjin, nuk duhet falet asnjë njeri që vjet taksat e shqiptarëve. Taksat e mia, taksat e tua, taksat e gjithë atyre që na dëgjojnë. Por edhe drejtësia, unë mendoj duhet ketë një ritëm pak më të shpejtë. Ku kemi të bëjmë me njerëz të nivelit të lartë, politik sidomos, dhe impakti që krijojnë për vendin, që është një impakt negativ. Se nëse nesër mund të kërkohet arrestimi e zëm i zonës Balluku, nuk do jetë emri i saj, unë po heq emrin, po do jetë zëvendës kryeministra e Shqipërisë, do të kërkohet arrestimi i saj. Mua nuk pëlqen një dëmtim i imazhit të vendit në një situatë ku kemi një qasje pozitive edhe nga Bashkimi Evropian, gjeopolitike etj për të bërë pjesë. Pra edhe kjo gjë nuk më pëlqen, dhe proceset që zgjasin nga 4 nga 5 vite, se kemi një problem tjetër me drejtësinë. Për shembull, Alçi Bllako u lirua, ish deputeti i PS-s, u lirua sepse qëndrimi në paraburgim ishte më i gjatë se dënimi që mori, po dhe kjo është shkelje tani. Nuk e njoh fare, nuk po flas për individin. Por nëse një njeri rin paraburgim më shumë se sa dënimi që merr, po kjo nuk ka kuptim pastaj. Pra nuk është puna po e fusim në burg edhe le të rri atje dhe pastaj ta dënojmë. Nuk funksionon kështu drejtësia. Drejtësia të merr provat, shikon rrezikshmërinë, pastaj ty gjykohesh, por nuk mund të rish në burg thjesht për hir të statistikave. Se ka dy janë medalje, ha? Por pavarësisht kësaj, do ta them edhe këtë, është një nga ministrit që ka patur ndoshta performancën më të lartë në realizim. Veprat më të mëdha publike ajo ministri ka patur dhe me sa kam parë deri tani nuk është se ka patur akuza penale ndaj veprave të tjera. Kjo është e para që ngrihet dhe ka dhe kjo një konjunktur politike sepse erdhi pas një denoncimi nga ish-kryeministri Arben Ahmetaj, që ka një lloj rezerve dhe ndaj tij sepse është njëri që i ka ikur drejtësisë për vete. Ky është problemi më i madh, mendoj unë. Pastaj që pavarësisht gjithë kësaj situate, nuk mund të thuhet dot që Shqipëria do shkojë në zgjedhje parakohshme. Sepse po të shkonte përsëri në zgjedhje parakohshme, situata mund të ishte prapë e njëjtë. Rama fitonte 83, ndoshta mund të merrte edhe më shumë. Këtu pasaj ne dalim tek ajo që kemi diskutuar shumë herë, që në thelb
në thelb ngërçi politik që është krijuar në Shqipëri është mos qarkullimi i elitave. Dhe kur flas mos qarkullimi i elitave, fillon nga ajo që ka më të lehtë për të bërë qarkullimin e elitave, që është opozita, sepse opozita ka shumë të lehtë ta bëjë këtë gjë dhe nuk ka asgjë për të humbur në fund të ditës. Pra, fakti që në opozitë ti shikon që nuk ka asnjë ndryshim, nuk lëviz asnjë gjë, dhe njerëzit janë të hutuar, pra politikisht nuk din ku ta kanalizojnë edhe pakënaqësinë e tyre, se të jemi realist që ka pakënaqësi ndaj qeverisë Rama, ka. Dhe kjo është e dukshme, bie në sy, ne e hasim për dita, por nga ana tjetër njerëzit shikojnë alternativat. Pa kush është antipodi i Partisë Socialiste? Shikojnë një parti demokratike të sfilitur, një parti demokratike pa ide, që nuk prodhon politik, që vjen vërdall, që s'mban përgjegjësi dhe automatikisht fut këtu edhe privilegjet që t'jep pushteti, interesat, por edhe atë elektorat besnik që ka Partia Socialiste. Kjo e bën që të dominojë ndaj Partisë Demokratike. Kjo e bën që zoti Rama, pavarësisht këtyre skandaleve që janë në oborrin e tij politik, është një figurë që po të bëhet sondazhi, vjen të renditet mbi zotin Berisha. Ta themi hapur, nuk e duan më zotin Berisha në krye të PD-s njerëzit. Nuk e duan më enturazhin e tij. Pra, njerëzit po ja kanë dhënë qartazi mesazhin. Nuk e duan më këtë forcë politike me këta njerëz. Por jo se domosdoshmërisht duan Partinë Socialiste. Por Partia Socialiste, për shkak të elektoratit që thash, grupet interesit, administratat, gjitha, gjeneron më shumë politik. Por opozita me këtë frym, po vjen në këtë situatë, unë besoj që do shkojë ndryshe drejt një tkurrje akoma dhe më të madhe. E para nuk është një eksperiment që ka përfunduar njerëz. Është një eksperiment që po zhvillohet. Unë mendoj që do jetë akoma dhe më i zgjeruar. Pritës së vërtetës prisja disa surpriza në kabinetin qeveritar, u fol shumë, por nuk rezultuan të tilla, nuk pati. Por në nivele lokale, unë di që ka shumë. Ka në Elbasan ka shumë, Vlora, pavarësisht zotit Deromemaj, ka dhe në nivele të tjera. Ke Sarandën, në kryetarinë e bashkisë, në Shkodër, flitet do ketë edhe të tjera. Shiko, nuk është e lehtë në opozitë. Tani, mos të jemi më kritik se ç'duhet, po opozita nuk është e lehtë. Fillimisht nuk është e lehtë për të paguar ato faturat e fundmuajit, drita, ujë, pra fillon nga kjo dhe kalon deri te qasja ideologjike. Por problemi qëndron këtu. Njerëzit nuk janë sklever të një partie politike. Pra një individ i cili nuk arrin dot ambicet e tij, jemi demokraci, do shkoj tek maggjoranca, do shkoj prapë nesër te opozita, unë nuk e paragjykoj dot një njeri i cili energjinë e tij do ta kanalizojë në politik. Sepse ka një gjë, ndarja PD-PS është dhe ndarje ideologjike, por në thelb partitë janë larguar shumë nga ideologjia. Pra një djath nuk është se ka ndonjë arsye të madhe të qëndrojë tek Partia Demokratike. Si e pas një lloj ngushëllimi, as një lloj bindje, dhe mjafton shikosh ishte ndekurit politik që pjesa më e madhe, me sa di unë, do shpërblimet i kanë marrë gjatë qeverisjes Rama. Një pjesë të madhe, me sa njoh unë, si çështje. Pra, nuk është se ka bërë shumë. Dhe Partia Demokratike këtë ka, mendoj unë, sfidën kryesore, që njerëzit nuk i mban, dhe përveç se nuk i mban, ka dhe një qasje arrogante, i bën të gjithë të shitur. Mjafton shikoni debate televizive, qofse një individ i bën një kritik, qofte me pozitivitet opozitës. Ata i kthen me njëherë i thonë je i shitur. Pra, po nuk mund të akuzosh të gjithë njerëzit. Dhe nuk mundet të kesh një qasje kaq agresive me ata që janë elektorati jot potencial. Në fund të ditës opozita çfarë ka? Fjalën ka, se s'ka gjë tjetër. Fjalën, dhe ajo fjalë duhet të jetë, para duhet të jetë një fjalë e mirë, e dyta duhet të jetë mbështetëse ndaj gjitha problemeve që kanë njerëzit. Jo aty ku më intereson të jetë, aty ku s'më intereson të mos jetë. Dhe mbi të gjitha, opozita duhet ndryshoj këtë qasjen që hajduti im është i mirë, por hajduti Ramës është i keq. Tani, nëse ne themi për korrupsion në nivel ministror, duhet ta dënojmë, flas politikisht, ata që janë politik, duhet ta dënojnë si një njeri që ka bërë korrupsion në qeverinë e majt, por duhet ta dënojnë edhe një njeri që ka bërë korrupsion në qeverinë e djathtë. Sepse nëse ti vjen më kërkon votën si qytetar me të njëjtat figura, me njerëz që kanë ngarkesa nga e kaluara, me njerëz që bën një jetë luksi pa patur arsye për të bërë një jetë luksi në opozit, qartazi njerëzit ngrën për pyetje ku i gjetën lekët. Se diskutimi ky nuk është diskutimi, është dhe ideologjik.
por në fund të ditës njerëzit e shikojnë, ideologjia do materializohet nga disa njerëz. Por nëse ata njerëz nuk të përçojnë besim, atë ideologjia nuk ka asnjë lloj vlere. Se ne shpesh herë thonë pse jeni kaq kritik me opozitën. Jo, ne nuk kemi kritik me opozitën. Ne bjem dakord në shumë gjëra me opozitën. Pjesa më e madhe e tyre që thotë opozita qëndrojnë. Nuk po themi gjë që qëndrojnë, nuk qëndrojnë. Problemi është kush i thotë të gjëra ose kush është ai që premton ndryshimin. Pra, nuk mjafton të denoncosh, po duhet të japësh dhe shembullin serioz që ti je vërtet ndryshe nga pala tjetër.